ku mbijetën në mënyrë të mistershme ambasadori Gjerman në Kinë. Kishte vetëm një javë që kishte nisur punën në Pekin, kur mbërriti lajmi se ambasadori Gjerman atje, John Hacker, ka ndëruar jetë. A ishte bashkëpunëtor i ngushtë i kancelares Merkel. Shkaqjet e vdekjes së 54 vjeçarit ende nuk dihen. Pasi mbërritjes në Pekin në gusht, Hacker dhe familja e tij fillimisht kaluan nëpër karantinë që është e zakonshme në Kinë për shkak të koronavirusit. Ne jemi të trishtuar dhe të shqetësuar thellë për lajmin dhe vdekjen e papritur të ambasadorit gjerman në Kinë, thuhet në mesazhin e Ministrisë së Jashtme të Gjermanisë. Në këtë moment, mendimet tona janë me familjen e tij dhe njerëzit që ishin pranë tij, vazhdon mesazhi. Diplomati i lindur në Kiel ishte martuar dhe kishte 3 fëmijë. Kancelaria Angela Merkel shprehu shqetësimin e saj të thellë. Unë jam e mërzitur për humbjen e një këshilltari shumë të vlerësuar afatgjat, një njeriu me një shkallë shumë të lartë të humanizmit. Një ekspert i jashtëzakonshëm ka thënë ajo në një deklaratë të shpërndarë në Berlin. Para se të merrte postin e rëndësishëm në Pekin, Hacker ka qenë drejtues i sektorit të politikës së jashtme, sigurisë dhe zhvillimit në zyrën e kancelares prej vitit 2017.